Tifozë të shumë të kombëtarës së Kosovës u nisën nga Prishtina dhe qytetet e tjera drejt stadiumit Ljoro Boriqi në Shkodër për të ndjekur nga vendi i ngjarjes takimin Kosovë-Kroaci. Shumica e tyre janë optimistë se Kosova do të shënojë fitore. Qysh në orët e hershme të së enjtës, tifozët dardan të kombëtarës së Kosovës u bën gati me fanila e me flamuj që të nisën në Shkodër për të ndjekur ndeshjen Kosovë-Kroaci. Entuziast dhe të bindur për fitore, tifozët e kombëtarës së Kosovës dardanët nga këto nisin rrugëtimin për ta ndjekur ndeshjen Kosovë-Kroaci e cila do zhvillohet në Shkodër. Dardanët i kanë bërë të gjitha përgatitjet për tifozëri. Dikon 10-600 veta, planifikojmë më nisë, autobusat veç 500 edhe vetë. Organizimi është deri në Morinë. Që shkojna prej ato jena me përcjellit policisë, edhe shqiptarët Kosovës. Tifozët besojnë e fitorën e Kosovës, por duket se mjaftohen edhe me barazim në ndeshjen me përfaqësuesen e Kroacisë. Këna pritë këtë ndeshje historike për neve, një zarë balë, mjaftan, celina gollë. Fitorët në zetë mirë, talakat, po, për që ata përshkojmë na? Po shpresojmë një fitore. Edhe me barazim bënë, mund me upjo. Këna me fitur gjithësysh edhe jam i bindëm fitore. Emocionet të njëta shdo kosovar, shdo shqiptar, ku dhe që jem, i sholla fitojna. Dërsa ata të cilët nuk kanë pasur mundësi të shkojnë në Shkodër për të ndjekur ndeshjen, këto mund të bëjnë në sheshin Skënderbeu në Prishtinë. Në akre planifikur edhe kësa herë më Skënderbeu kërë në regjine transmitime publike që e në të bërë vazhdimisht 5 vjetë. Në më thonë nësë të ja këna mundësu gjësë për dashve qytetarëve me pasë mundësi në shukullojen. Edhe qytetarët e tjerë shpresojnë e fitoren e Kosovës. Kosova, 7-0, presë në Brazin. Në Brazin për 2-2, 2-2, 2-2, Kosova. Po, besoj që do t'jetë borës. Kosova, 1-0, dështë. Por ka dhe të atil që janë skeptik. Shkodra e Kroatisë do të delë fitur. Kroatia. Kodër Kroatis, fituës po. A që shë kanë rë këta, po ma mërmenja, në shi shodha djenë bregën. Edhe në lokalet të ndryshme hoteliere në Prishtinë dhe në qytetet të tjera, kanë bërë gati ekranet të mëdha televizive, për t'ju mundësuar dashamirëve të futbolit të ndjekin ndeshjen Kosova-Kroacia.